Qeveria shqiptare ka ulur stekën e pretendimeve të saj për të ardhurat duke shumëzuar me zero për bilancin e saj, por jo të qytetarve, efektin e taksave të rritura në fillim të vitit. Edhe pse dokumenti nuk është bërë zyrtarisht publik, qeveria ka miratuar në fakt aktin normativ të rishikimit të buxhetit, i cili pritet të kalojë në kuvend sapo ligjvendësit të kthehen nga pushimet. Në buxhetin e rishikuar është ulur me 16.3 miliard lekë parashikimi për të ardhurat këtë vit. E po me kaq është ulur dhe vlera e shpenzimeve të parashikuara. Objektivi ishte të mos preket kushti i FMN-s për deficitin buxhetor, i cili mbetet në të njëjtat vlera si në fillim të vitit. Sipas aktit normativ, buxheti është arnuar tek shpenzimet operative në përpjekje për të mos prekur investimet. Për të kompensuar uljen e të ardhurave nga tatimet dhe taksat, qeveria ka parashikuar të ul shpenzimet, ku është prekur dhe fondi rezervi kontingjencave që përdoren në rastet e emergjencave civile. Fondi parashikuar për financimin e korporatës elektroenergjetike është ulur me 2 miliard lek. Financat kanë rritur dozën e optimizmit tek rritja e punësimit ose formalizimi i punës në të zezë. Ato kanë parashikuar rritje të ardhurave nga skema e sigurimit të detyrueshëm shoqëror, por kontributin më të madh në uljen e shpenzimeve pritet ta mundsoj ulja e pagesave të interesave të borxhit publik. Interesat e borxhit janë ulur dhe qeveria parashikon të kursej 8.3 miliard lekë.